FC Ferizaj dje ka pranuar konfirmimin nga Ministria e Kulturës se është dhënë mundësia për përfitim nga ligji për sponsorizim. Kjo nënkupton se bizneset që dëshirojnë të investojnë për sport, 30% të fitimit në tatem mund të ndajnë për sportin. Zëdhënësi i klubit Valdre Nuredini ka dhënë detaje të këtij procesi, teksa tregon se ky ligj ka rëndësi të madhe për klubin e sportdashësit. Tash e tutje, klubi futbollit Ferizaj gëzon të drejtën e plotë që të aplikojë për përfitime nga ligji për sponsorizim. Çka nuk kupton ligji për sponsorizim, bizneset të cilat dëshirojnë të investojnë në sport, deri në 30% të tatimin fitim mund të orientojnë ka investimin në sport. Për të qenë ma konkret, për shkak nëse një biznes në fund të vitit duhet të paguaj 100.000 euro shtetit tatim, deri në 30.000 euro apo 30% mund t'i deklaroj për sponsorizim në sport, konkretisht në këtë rast në futboll. Kjo është shumë e rëndësishme për sportin e përgjithësi, është shumë e rëndësishme për funksionalizimin e sportit, për investimet në infrastrukturë, sepse shumica e hyrave në sport varen nga sponsorët. Tashtë, por kjo është shumë rëndësishme edhe për vetë lejtarët, për shkak që ngritet cilësia edhe në pagesa, për vetë që ndikon sigurisht në për ekipe, që të investojnë në infrastrukturë, që të ngrisin standardet profesionalizmit. Bizneset e Ferizajt vazhdueshëm kanë treguar për kraje për klubin, por se ky ligj tani do të mundësoj që edhe më shumë të shtohet interesimi për kraje të sportit. Për mes këtij ligji, do të fitoj sportin në përgjithësi. Klubi jonë, klubi futbollit Ferizaj, në vazhdimësi ka pasur raporte shumë të mira dhe përkraje nga bizneset e ndryshme të qytetit. Tash përmes këtij ligji ky bashkëpunëse do të rritet. Realisht është koha e fundit që bizneset t'i kthejnë syt nga investimi në sport. Ferizaj është qytet i ekonomisë dhe i sportit. Për kokë banori është tatim pagusi më i madh në Kosovë. Kështu që pse mos ta shndërrojmë klubin tonë, klubin e qytetit, në një kryefjalë të suksesit edhe në nivel vendi, për më tepër pse mos ta aspirojmë edhe garat evropiane. Mendoj që ne duhet jemi shembull dhe model për qytete tjera. Thashë edhe më herët, këtu operojnë biznese shumë të fuqishme dhe mendoj që përmes këtij ligji sporti do të ngritet në një nivel tjetër. Ne nga këto mund të ftojmë edhe gjitha bizneset që të kontribuojnë në këtë aspekt, për shkak që e mira e përgjithshme është që do të mbijetë cilësia në sport, ndërsa bizneset nuk humbin asgjë. Konkretisht, bizneset deri në 30% të ordrave të tatimit në fitim do të mund të deklarojnë për sport. Si pas të dhënave jo zyrtare, në vitin 2021, duke shfrytzuar ligjin për sponsorizim, janë dhënë rreth 7 milion euro për sportin e përgjithësi, teksa në vitin 2022, kjo shumë është dyfishuar.